Homazhet në Varrezat Monumentale të Shqiptarëve të Çamërisë në fshatin Klloxher të Sarandës, ku prehen eshtrat e më shumë se 2700 shqiptarëve të Çamërisë që vdiqën nga etja dhe uria pas genocidit të kryer ndaj tyre, përmbyllën aktivitetin në kuadër të javës çame. Të pranishëm në homazhe ishin pjesarë të komunitetit çam nga të gjitha trojet shqiptare, përfaqësues të shoqatave për mbrojtjen e këtij komuniteti, si dhe deputet të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Si çdo vit, neve me 27 qeshor, vim në këto varez monumentale, me respekt të parve tanë, të cilet nuk arritën të bjetojnë ati rukëtimi të gjatë. Java e kulturës dhe historisë së Çamërisë është një javë përkujtimore që zhvillohet çdo vit përgjatë javës kur është 27 qershori, dita e nisjes së genocidit me masakrën e paramithisë më 27 qershor të vitit 1944, dhe që prej atij viti është njohur me ligj të shtetit shqiptar si dita e genocidit ndaj shqiptarëve të Çamërisë dhe forcat shoviniste grekë.